A ti kushrire moja ndite, a de ti kushrire moja ndite. Ini da Cornelo non ci sono stati. Quando è raggiunto su questo? No, io ero. Io la gli cruspo si che va con tutto le battaglie. Una dice da da la parte. Baba me durd veta të përcjell më i bitë burri të përcjell me adet e talen amanet
të kona. Sot po lyhem flokët e kuqe, me këto dur nesër nana të përcjell moj binuse. Душа до натару и не пишет.